I penduar i drejtësis në redin Dumani ka folur për shifrat teje të larta të ofruara nga grupet kriminale si pages për kryerjen e vrasjeve. Në dosjen e timore të siguruar nga Ora News, bie në sy se grupi i Erjon Alibej alias Agim Shurbi me pseudonimin Krymi dhe grupi i Hajdor Bakos alias Qopja, i thirru shkurtimisht Dari, janë vënë në garë për të eliminuar njëri tjetrin. Dhe për të fituar këtë luftë nuk kursenin asgjë nga të ardhurat që fitonin nga trafiku i kokainës. Sipas dëshmisë së dhënë para oficerëve të Byrosë Kombëtare të Hetimit, Nurdin Dumani ka thënë se vetëm në kokën e Arjan Spahiut, kunatit e Erjon Alibej, i është ofruar 300.000 euro. Vetë Dumani ka pranuar para spak se ka mbajtur kontakte me dy grupet rival në Elbasan, atë të Erjon Alibej dhe Hajdar Bakos. Arjan Spahiu, që mbeti i vrarë në Belgjik, ka qenë në listë për t'u ekzekutuar nga vëllezri Qopja, të cilët janë financuesit. Talo Qela më ka thënë mua se nëse kryeja vrasin Arjan Spahis, do më jepte 300.000 euro, shprehet Dumani. Ai tregon se çdo informacion apo plan që merrte për vrasin antarëve të grupit Alibej, ai ia përcjellte Arjan Spahis. Dhe një gjë të tillë e ka bërë Kurkel Kamami, ose siç thirrën ndryshe Keli Kiçit, që tashmë qëndron në Dubai, i ka kërkuar vrasin e Erjon Alibejt. Kel Kamami ka dashur të organizojë një atentat që të bënte në hedhje në erë të gjithë pallatit ku jetonte Erjoni. Për këtë atentat, të kësaj natyre, flitej për një shumë që shkonte në 2 milion euro. Keli më ka quar dhe SMS, pseudonimin e Erjon Alibej, që si pas ti ishte Krymi. Këtë fakt, unë ja thash Arjanit, deklaron Nureddin Dumani. Për shkak se Dumani ka shfaqur besueshmëri dhe besnikëri në ndarjen e informacionit, Alibej e Spahiu e kanë vënë atë në provë duke i kërkuar që të vinte në zbatim planin për spastrimin e një liste emrash që kishte marrë pjesë në vrasjen e Enea Alibejt, Arben Dylgjerit, Erdal Durunaj dhe Andi Zylyfit. I pari që është vrarë në këtë listë ka qenë Dorian Shkoza, kundrejt një pagese prej 50.000 euro. Shumë kjo që është sjellë tek Dumani nga Erjon Alibej, përmes kushëririt të Elio Bitrit, i quajtur Fati Koçi, i cili aktualisht është në burg në Belgjikë.